ndihma e Shqipërisë për Italinë fqinje, siç keni mësuar gjatë këtyre ditëve me një ekip prej 30 vetash, mjek dhe infermier, është shoqëruar me një jehon të jashtëzakonshme për te Adriatikut. Mediat italiane e kanë komentuar gjatë këtë gjest, duke nënvizuar se vinte nga një vend i vogël dhe i varfër siç është Shqipëria. Në lidhje me ne nga Italia është Gerarda Ballo, e cila në Albania News.it shkruante se si më në fund italianët po zbulonin Shqipërinë. Mirëmbrëma Gerarda, faleminderit që jemi ne. Mirëmbrëma. Mund të na tregosh fillimisht si është pritur ky lajm nga politika italiane? Po, lajmi u prit mirë shumë me shumë entuziazëm nga në fillim nga ministri i punëve të jashtme, Luigi Di Maio, që shkoi në Fiumicino dhe priti mjekët. Dhe lëshoj me njerë deklarata falenderimi shumë të ngrohtë drejt Shqipërisë, gjestit të qeverisë shqiptare. Dhe në vijim ditën mbas, të themi që filloj të shpërndaj gjithandej ky lajm në Twitter, në njoftimet për shtyp që parlamentarët bëjnë që nga fillimi ditës, filloj të qarkullonte pa pushim falenderime, kujtime edhe për momentet kur të gjithë politikanët kanë qenë në Shqipëri, për pritjet e ngrota, për të gjithë, të themi, të gjithë në një trajt emocional dhe vazhdoj edhe në për rjete sociale, ajsa në pas ditën e ditës, dhe temi nga ora 5, ishte në krye të trendeve të fjalëve më të përdorura në Twitter, ishte pikrisht fjala Albania. Dhe vijoj më poshtë edhe me fjalën albanezi, e kështu vazhdoj gjatë gjithë ditës. Për te autoriteteve, po qytetarët italianë, çfarë reagimi kanë patur? Po, pa tjetër, fakti që për shumëll në Twitter u arrit edhe ky fluks mesaje, është pikrisht varur nga fakti se jo vetëm politikanët, jo vetëm autoritetet, ku përshirisht edhe kryeministri italian Conte, po edhe njerëzit e thjeshtë, qytetarët, qoftë edhe gazetarët, analistët, të gjithë, do të thonë, u shprehen shumë të prekur nga gjesti i Shqipërisë. Edhe në artikullin që për cilin ju folët, që unë shkruajta për Albania News, lind pikrisht nga fakti që përgjatë gjithë ditës mora mesazhe, telefonata nga njerëz të ndryshëm që për një arsye apo për një tjetër më njohin mua, njohin Shqipërinë, për shembull profesor universitetesh që kanë pasur dhe kanë studentë shqiptar, apo mjek që kanë kolegë shqiptar, se nuk duhet harrojmë që ne këtu kemi edhe një komunitet që është i përbërë edhe nga mjek dhe nga infermier që ditë pas dite krah atyre personave që erdhën posaçërisht punojnë për në këtë emergjencë. Gerarda, ne dim që jenë kontakt vazhdueshëm me shqiptarët në Itali, po në veçanti edhe me komunitetin arbëresh atje. A janë surprizuar ata, janë habitur nga reagimi italianëve? Po, le të themi që shqiptarët dhe arbëreshët janë shprehur pak si ndërmjetësit në këtë situatë. Le të themi që shqiptarët shpesh kanë shpjeguar se si është një gjë për të mos u habitur në kuptimin që vendi ynë edhe kultura jonë e ka brënda vetës këtë aspektin e solidaritetit, afrimitetit me mikun në nevoj. Nga anë tjetër, arbëreshët që gjithmonë kanë qënë krenar për origjinën shqiptare, lidhjet e tyre me Shqipërinë. Shpeshherë kam përdorur thënjet antike, thënjet që na bashkojnë, buk, krip, zemër, është pjesë e kulturës sonë përbashkët, për shembull. Në rrjetet sociale nuk ka ngelur vërtet asnjë arbresh, unë njoh shumë prej tyre, përfshirë kryetarët e bashkive, përfshirë themi artistët, të rinj që janë aktiv në shoqata, pa shprehur se sa të themi normal është kjo në një kuptimin e vllazërisë, afrimitetit që lidh popujtan. Dhe dua të them që për italianët në veçanti, thelbi edhe i artikullit lidhur me faktin që më në fund shqiptarët, italianët kuptuan se sa shqiptarët i duan, ka të bëjë pikrisht me këtë, ka të bëjë me faktin që një popull i vogël dha një
një ndim simbolike nga pikpamja, të themi, e impaktit që do ketë, se le të mendojmë që këtu ka mira e mira vullnetar italian mjek që janë ofruar të ndihmojnë, por ama pikrisht është një vend i vogël dhe i varfër, impakti ka qenë kaq i madh nga pikpamja emocionale e një populli dhe një shteti që ndjen pak veten të vetmuar sot në Europë, ku ndjehet sikur vendet e tjera europiane të mëdha, të pasura, të veriut nuk janë duke ndihmuar aq shumë sa italianët. Ndërkohë që vjen një vend i vogël si Shqipëria dhe bën diçka të papritur dhe kështu që edhe më shumë të themi mirënjohja ka qenë të themi elementi i kësaj dite edhe i italianëve kaqë shqiptarëve. Gerarda Balla, unë falenderoj për këtë bisedë që zhvilluam bashkë dhe informacionet që na përcolën.